Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, Krijues si të gjithësisë, paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Fot Allahu i Madhëruar. Pasha 10 netët. Netët e muajit Dhul Hijja. Për mirësinë Allahu të lartësuar ndaj robërve të Tij është saktimi i disa periudhave të adhurimeve, në të cilat shumë fishohen punët e mira, ku muslimanët garojnë për të afruar të zoti i tyre. Pre këtyre periudave të begata janë dhjet ditët e para të muajt dhulhigje, në të cilat Allahu i lartësuar i nderon dhe i begaton robërit e ti. Në të dhjet ditë është dita e terwijes, dita kur fillojnë rritet e haqjit, është dita arafatit, dhe dita e në harit ose e kurban bajramit. Për vlerën e madhe të tyre, Allahu i lartësuar u përbetua në këto dhjetë dit, pa shagimin dhe dhjetë netët, ditët e muajt dhulhitje. Gjithashtu, profeti, lavdërime dhe pa që Allahu qofshin bë të, në ka lajmëruar se ato janë dhjetë ditët më të mirë të kësaj botët. Ditët më të mira në jetën e kësaj bote janë dhjetë ditët, pra dhjetë ditët e para të muajt dhulhigje. E Uthman u thëman e nehdi ka thënë, të parët tanë i madhëronin tri dhjetëshe, dhjetë netët e fundit e Ramazanit, dhjetë ditët e para të dhulhigjes dhe dhjetë ditët e para të muajt Muharram. Si i mi presim këto dhjetë ditë, Ga Ibn Abasi për cilët se i dërguar i Allahut lavdërim dhe paqja e Allahut qofsh mbi të ka thënë nuk ka ditë më të mira ku punët e mira janë më të dashura tek Allahu i madhëruar se këto ditë pra se ti ditë ditët e para të Dhulhijhes sahabët e pyetën o i dërguar i Allahut edhe më më vlerë se xhihadi në rrugt të Allahut tha po edhe më më vlerë se xhihadi në rrugt të Allahut përveç atij që del me veten dhe pasurinë e tij, dhe pastaj e sakrifikon veten dhe pasurinë e nuk kthehet më asgjë. Puna e mirë që është përmendur në hadith përfshin të gjitha punët e mira, prej agjërimit, namazit, haxhit, dhikrit, thënies Allahu Akbar, Allahu është Ashmeu Maazi, lezimit të Kuranit dhe shpenzimit në bamirsi e të tjera. Ajo që është e pëlqyeshme në këto 10 ditë është agjërimi i tyre përveç ditës së 10 që është dita e Bajramit. Disa nga gratë e profetit lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, transmetohet se kanë thënë: I dërguar i Allahut, lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, i ja agjëronte 9 ditët e para të Dhulhijhes. Veçanërisht ditën e Arafatit, agjërimi i së cilës i fshin gjunat e dy viteve. Dhe gjithashtu, dhikri Allahut të madhëruar dhe thënia Allahu Ekber janë nga punët më të mira. Këto dhjetë dit i ka përmëndur Allahu në Kuran, si shtamë më lartë. Në këto dhjetë dit, kryet dhe haji, dhe ajo shpuna më e mirë, më e rëndësishme që bëhet në këto dhjetë dit. I dërguar i Allahut lavdërimet dhe pa që Allahut qofshin për të, ka thënë, haji i pranuar nuk ka shpërblim tjetër veç se gjenetin. Gjithashtu, në të dhjetë ditë bëhen kurbanet dhe kush dëshiron të bëj kurban, duhet të ndalet nga qethja e flokëve dhe prerja e thonjëve që nga fillimi i muajt dhulhigje deri sa të bëj kurbanin. Elus lusë Allahun e lus madhuruar të na bëj për tyre që jarin të ditë të begata dhe të shrujtëzojmë me punë të mira. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله